Këtë në rastin ndaj Salim Mustafa se ka vazhduar dëshmin e ti në dhomat e specializuara në hagë. A është marrë në pytje nga prokuroria, avokatja e viktimave, por edhe nga avokati Salim Mustafës. Në bazë të përgjegjive të pakta që kanë qenë publike, dëshmitari ka lëndë të në nënkuptohet se ka qenë piesë e ndonjë njësive të ushtërisë qlirimtarët Kosovës në zonën ku ka vepruar edhe cali. Dëshmitari në fjalë ka muhuar se në zlash ka pasur qendër ndalimi. Më 24 shtator të vitit 2020, u bëpjestari pari u qekrës që u arrestuan nga gjyklata speciale. Esaktësisht një vit pas, Salim Mustafa doli sërish rishë para dhomave të specializuara në seancën e 5 gjythsore vetëm gjatë kësa jave. Në këtë seancë, dëshmine vazhdoj dëshmitari dyti prokuroris e që po del se ka qenë bashkë luftetari Mustafës. Këtë e kalën të nënkuptohet vetë dëshmitari në përmjet përgjigjeve që ja ka dhëmë prokurorit. A ka pasur bashkëpunim dërmjet njësive? Njësiti bia nuk kishte pjesë e brigadës 153. Mirë po kemi pas raste kur kemi bashkëpunuar në operacione ushtarake të dyja njësit. A kam pasur komandë qëndrore dy njësitet? jemi gjetë se cilë që shka mujt me umbrojt. Komandant nuk ka pasur as brigada, as njësi bia, as njësi ti karadakot në zlash. Prokurori e pyëti dëshmitarin për pjestarët e tjirë të njësi zbia, përfshirë me emra dhe pseudonimet që i kam pasur në kohën e luftës. Komandant Tabuti, personin me pseudonimin Bimi, Bahri Gashi, qëfar të thonë këta emra, a ishim pjesë e bias, në përshkruaj pak edhe uniformat si dukeshin? Bimi nuk e di. Tabuti dhe Bahri gashi kanë qenë pjesë bias. Zëvenë Salim Mustafa se ka pas në ufë këndardani. Uniformat kanë qenë të larme, ushtarake. Cali ka qenë gjithmon me uniform dhe ka pas kapele në kuqe. Pjesa më e madhe se ansës në pyetjet e prokurorit dhe mbrojtës e së viktimave ishte mbyllur për publikun. Seanca u hapë për vetëm pak minuta, kur pyet jetë nisi të bëj avokati Salim Mustafës, e ku dëshmitari e mohoj se në zlash ka pasur qender ndalimi. A kishte një si të bëja ndo një bazë tjetër, qka djeti për këtë njësit? Jo, nuk ka pas bazë tjetër, ka qenë një si të që, që u thirë bëja, por ne ju kemi thënë skifterat. A është mbajtur ndo një person në zlash, a ke dëgjuar diçka? Unë nuk e di që ka pasur diçka të tila të, nuk kam dëgjuar asë njëherë. Gjykimin dhe Salim Mustafës do të vazhdoj sëresh nga dita e hanë.